Rreth 34.000 maturantë në marr vending këtë tente janë nënshtruar provimit të parë të detyruar të maturës shtetërore 2021 në lëndën e gjuhës së huaj që kanë ndjekur përgjatë studimeve të kryera gjatë shkollës së mesme. 2 orë 30 minuta ka qenë kozgjatja. Provimi nisi në orën 10 dhe përfundoi në 12:30. Edhe maturantët në Durrës janë paraqitur mëngjesin e sotëm në shkolla për të zhvilluar këtë provim. Për nxënësit e gjimnazit Naim Frashi, të cilët e kanë zhvilluar testimin ambientet e shkollës Shaqe Mazreku, ashtu edhe si dhe të gjithë procesin mësimor, ky provim nuk paraqet vështirësi. Megjithëse ka qenë një vit i vështirë, ku nuk ka munguar edhe zhvillimi i mësimit online. Shumë mirë. Si ndjeni? Shumë mirë ndjen. Jeni përgatitur? Po, po. Ka qenë një vit i vështirë apo? Po, vit i vështirë, por prapse prap është i lehtë provimi anglisht, sa besoj se do ta ndalim me sukses. Ata kanë hyrë në shkollë duke respektuar protokollin e sigurisë anti-Covid dhe në të njëjtat kushte është kryer edhe testimi. Ndryshe nga një vit më parë, këtë herë maturantët janë nënshtruar provimit me pyetje të alternuara mes atyre me alternativa dhe zhvillim, ndërsa është zgjatur koha e zhvillimit të provimit, kërkesë kjo e protestës së maturantëve të një viti më parë. Pas gjuhës së huaj, maturantët do të zhvillojnë provimet e tjera të detyruara, përkatësisht ato të gjuhës shqipe dhe letërsisë në datën 7 qershor, në datën 11 qershor ato të matematikës dhe në 15 qershor të lëndëve me zgjedhje.